Shuhet familja e gazetarit të BBC-s Ish Ushtaraku përdhunoi ish të dashurën përpara se ta qëllonte me hark. Ish Ushtaraku, i cili vrau gruan dhe vajzat e gazetarit të BBC-s John Hunt, abuzoi seksualisht me njërin prej vajzave përpara se ta ekzekutonte me hark në 9 korrik të vitit të kaluar. Kylie Clifford, 26 vjeç, qelloi për vdekje ish partnerin e tij, 25 vjeçare, dhe motrën e saj, 28 vjeç, me një hark, kurse për vrasjen e gruas, Carol, 61 vjeç, ai përdori një thik, ndërsa ndodheshin në shtëpinë e tyre. Sipas Times, fillimisht ai gjeti në banesë gruan dhe ish partneren. Në momentin që motra tjetër hyri në banesë dhe pa ato të shtrira, i dërgoi mesazh partnerit të saj, Alex Klein, i cili tha atij që të thëriste policin me njëherë. Alison Morgan tha se Clifford, vllai të cilit është në burg, ishte zemëruar me familjen pasi Louise u nda me të dhe se familjarët e kishin këshilluar që ta linte. Ajo tha se pas ndarjes në 26 qershor, Clifford kishte bler armë dhe pajisje për një sulm që ai synonte të përfshinte vrasjen e më shumë se një personi dhe do të përfshinte edhe përdhunimin e Louise. Morgan tha, planifikimi i të pandeurit filloi me njëherë pasi Louise Hunt dërgoi mesazhe duke i dhënë fund marrëdhënies së tyre. Sulmi ishte planifikuar dhe ekzekutuar me kujdes duke përfshirë mashtrimin e nënës së Louise, Carol, me qëllimin që të kishte akses në shtëpinë e familjes e ndjekur nga një sulm brutal me thik ndaj Carol Hunt. I pandeuri më pas priti që Louise të hynte në pronë, ndërsa përpara se ta përdhunonte, në fund e vrau atë me një hark. Ai më pas vrau edhe motrën e Louise me të njëjtin hark kur ajo u kthye në banesë pas punës. Clifford u gjet me lëndime të nesërmen pas një kërkimi për 22 orë në varrezat e zonës. Ai u dërgua në spital dhe arriti që të mbijetonte plagëve. Juris ju tha se dyshja ishin takuar me njëri tjetrin për 18 muaj pas komunikimit në internet.